Kjo ka qenë panorama e cila është ofruar gjatë natës në aksin Tamar Vërmosh, sasi intensive dëbore të rëna veçanërisht në orët e para të mëngjesit, por pastrueset si dhe mjetet për kriposin e saj kanë qenë në terren për gjatë gjithë natës. E njëjta situatë ka qenë edhe në aksin Bog Qafthore Theth, ku përveç sasisë së rënë një ditë më parë, edhe gjatë natës është shtuar rreth 15 cm dëbore. Firma e cila ka qenë në ngarkim për mbajtjen hapur të këtij aksi ka shtuar mjetet, ku në qafën e Thorës është punuar me tre të tilla për pastrimin e dëborës nga rruga. Aktualisht, sipas autoritetit verior të rrugëve, janë të hapura të gjitha akset në territorin e qarkut të Shkodrës, megjithatë nevojitet pajisja me zinxhir apo goma dimrore për efekt sigurie, si dhe qarkullimi me shpejtësi të ulët.